Lideri i VMRO DPMNE-si dhe kandidati për deputet në njësien e parë zgjedhore, Hristian Mickoski, deklaroi se VMRO DPMNE vazhdon me dinamik të pashuar për realizimin e premtimeve ndaj qytetarëve. Ai në vizitën e tij në Ohër tha se ajo që është objekti i vizitës së tyre sot është një pasqyrë aktiviteteve ndërtimore në tre projekte kyçe, një qendër sportive, një shkollë dhe një park aventuristik. Po ne votim pozitiv. E di që ambicia kryetare të Pesakov është e madhe, e di që dëshira e tij për të bërë një projekt më shumë për banorët e Ohrit është e madhe, dhe se dëshira do të jetë edhe më intensive pasi VMRO DPMNE të formojë qeverinë e ardhshme dhe do të realizojë edhe më shumë projekte. Kandidatja për presidente nga VMRO DPMNE Gordana Siljanovska Davkova ka kërkuar mbështetjen e qytetarëve duke theksuar rëndësinë e zgjedhjes që do ta bëjnë qytetarët më 24 prill dhe 8 maj. Si shumë herë më parë, një ditë në të ardhmen të gjithë do të pyetemi se ku ishit kur Maqedonia po zhdukej pjesë-pjesë dhe në atë proces deri në pikën e panjohur. Prandaj mendoj se jeni në vendin e duhur dhe mendoj se kam marrë një vendim të mirë dhe mendoj sa i vendim fillimisht do të realizohet më 24 prill dhe më 8 maj do të theksohet edhe më shumë. Siljanovska theksoi se rreth saj në këshill do të mbledh të rinj persona me nevoja të veçanta dhe do të mbështesë edhe gratë.